Shëngjini vazhdon të jetë një nga destinacionet më të rëndësishme të verës. Këtë e tregon Kyp Lux Mjetës Televiz drejt Shëngjinit. Ky masivitet në bregdet. Këto shëtitje në mbrëmje. E në fund këto lokale që servirin muzikë të ndryshme. Kështu do të jetë edhe këtë sezon plazhi i Shëngjinit, plot dhe me flokë sa vjen dhe rritet. Në fillim shëtitoria dhe impaktin e parë, ndërsa së fundmi një rol mjaft të madh luan edhe infrastruktura rrugore, si kjo për brinjë shëtitores apo dhe segmenti drejt Kunës. Nga Kosova, qytetet e ndryshme të vendit, të huaj e vizitor të shumë ditor, janë pushuesit e Shëngjinit, që sigurisht vazhdojnë të rendisin këtë plazh si ndër më të mirët për të mposhtur të nxehtit të verës. Po është plazh i bukur, është i pastër. Është i paprekun, ka pjesë të paprekun. Çfarë ju tërheq më tepër në Shëngjin? Njerëzit, vendi, kushtet, plazhi, Shëngjini. Po duhet më shumë këngëtar për me bë koncert. A janë të nevojshme siguritet si ju gjatë kredit? Është domosdoshme, është shumë e nevojshme. Rruga është bërë shumë e bukur, muzika, për të rritë, edhe për ne pleqt. Për disa ky plazh është shumë familjar, për të tjerë i përshtatshëm për këtë moshë, por për të gjithë Shëngjini është një vend i mrekullueshëm për pushime. Po Shëngjini më duket se vani i bukur, vetë turistikët vani i qetë për familjar. Se kompleksi është kashmirshëm. Ky fluks është vetëm fillimi. Mesi muajit korrikën në vazhdim, do të kenë një tjetër dyndje akoma më të madhe, ndaj këshillohet rezervimi një vendi në plazhin e Shëngjinit në mënyrë që të shijohet gjithçka që të ofron ky plazh.